Të shtunën e përfundoj namazin e teravis e mori rrugën për në shtëpe. Por Ali Ismaili, imam në fshatin Miradito Komunës e Fushkosovës, thot që gjatë rrugës për në shtëpe një makinja ka prer rrugën ati e vëlaut. Kemi shku me kry obligimin se si imam në gjamje dhe mas namazit teravis ka emi këtue, pra kemi hasë në prit të një makine cila ka qenë patarga dhe kanë zbrit dy persona nga jo makin të maskuar pakashon dhe kanë dalë me disa shqipka ose shufra të metalit të tekrit dhe kërë e kemi pa po rasin ashtu, vlau nuk është ndalur, i ka donë makinës pak me shpejtësit madhe dhe kemi te i kalu dhe i kemi ikë. Ismaili njëherit e dhe kryesu kuvendit komunal në fush Kosovë, thotë se as njëher nuk ka pasur probleme banorët. Në të fshatin ku jam i imam, aty ka qenë babë e bavgjush dhe i kemi shërby ati fshati dikon një 60 vite. Dhe asë bavgjushit që ka shërby një 30 vite, pas baba, prindi, që është gjallë dhe është danë penzian, që ka shërby dikon një 30 vite, nuk kemi pas problem. Për atë arsye, unë mendoj që kjo s'ka të bëj fare me pozitën e gjamis, mirë pa po e kanë shfryzu këtë momentum të këtë gjamia me qëllim që me idhonë konatacion, ndo është edhe fetarë, Mirë po, mendoj që kjo ka të bëj kryesisht dhe është porra politike me pozitën e kryesusit ku vendit komunal të fëshkosovës. Tutje a i rëfene dhe pasigurin që a i dhe familja ti i kanë. Pa dëshim që ndinë a i rëzikum, sepse uh, nuk është në regull, pa i bo askujt asgjë me tentue, me shifrat hekrit, me dalë me, me të, të rejo ose, ose me dalë në pritë. Në fund Ismaili pati kërkis për organet e rendit që të punojnë në zbardhje në rastit.